Ne citeti të mave e modern u hosa në një shtëpizë të vjetër me bol e me drasa shtëpis ju aprova me vete me ndova a thua qka mund të ketë menda shtëpis ju aprova me vete me ndova a thua qka mund të ketë menda Neja ishtë mbëlluar me bol E me pluhur Ma gjitha këndet Një zëtberi po ndë gjohet Po ndë gjohet Eropcioni po zhohet Zjari po lirohet Po zot, qka mund të jetë kjo Eropcioni po zhohet Zjari po lirohet Magic.